Koha ma menned, bre. Saherd kam thonë us me thirat njërit pa përgjethshem, ani ku marë. Si që se mëndë që e vinda në ardë. Ej, ku e Shqipre, bëllë me këto foto parë, zotin. Unë pasha, zotin, une nuk jam opozit, nuk e kom vaktin e dynjas, qërë këtë qantën amandament e kom. Edi, po vetë sa s'ka ardë, valoj, edhe në që, se konë pritja. Oho, Simbi! Fajt, po është zotë për vëni, sa u vënua, po... Cëmure, këto, qëka i ka bën, kur cëmure të njeri mu më varë për teje? Polici i panerë, një farë deklerate e polici e për dhe të... Vjedhën e kush në i sana? Jo, më rep, zonë me një kilogram hartës kësi, adem, që kam për përdorim të mrenës për vetë. Oke, mirë se jemi vërë. Hajde, panë, pa shkujnë. Ej, a kile të neftimi me vetë? E kam, po, qështë se kam. A të në dhonë në shkrim? Qështë, me kime ka? Me kime ka? Qështë, në së regullë. E, kur gjo tjetër së pëndyjnë, okej? Gjëtë shka, është gjëtë shka në regullë. Jemi numër, muj me vazhdu me procedurën. Mirë, mas jemi përgut, po shkojmë me verzionin e shkurt. Lus të akuzuarit të vitën e këmbë. Se të akuzuar një kilogram hërë se këmë pasë, është kuzhojë për veti. Falni, more, lus të qiftin të ngritët në këmbë. Atëherë, jemi mledhur këtu me këtë rasë gëzimi për të kurërëzuar këtë qift të ri. Pra, relativisht të ri. Pasi që të gjithë i dim procedurat to si shkojnë thashtë qëmë thajë, nuk pipi shkojnë shkurt. Shkurt Martesa është shtylla e shoqërisë. Pra, mos kishte, po mos kishte martesa, nuk do të kishte shkurorzime. A, shkurorzime. Po mos kishte shkurorzime, atëherë avokatët do të hanin Qepalla. Ja, qepën. A, qepën. Ashtu pra. Po, këshi. Shkojmë. Mirë, qëmë. Atëherë. Ju së të zana, ma mund të gazinja e meri të mranimin besim për i të shbëti. Ju për burët të leqëm dhe rizavdekën, e së mundja po zotë i mos e dash në ishë më nërëzim t'ju ndaj... Po. Po. He? Po. Këshi, gjysa punë së kry. Atëherë, ju besim për i të shbëti që bejtu shbëti që e meri të mranimin këtu së zana, ma mund të gazinjin, për me qenë gru dhe risa pandera nuk në des, apo dhe risa atë nuk në dan. Po ajo? Po. Që pra, me kompetenca që mi ka caktuar partia, kryetari partiz për ndryshë mi ke imi mirë, ju shpalë burë dhe gru. Pra, zoti ju ndimoftë. Ej, Simbi! Oh! Falë, që gatova? Po më nëtoj shë sa ta, për hajë go, e kam një thalë darës ma në shumë të fortë, nësë ju vynë a intervenim. O, rengi. Falë ndirit. Ajë, vëqë pak, këshin, hajë. Ishtë përdu mi ju njëftu dhe qka. Apo e shek e të listin këto? Po. Gjysën e këtyne, unë i kom shkurorzu. Veç më bajnë i mendë. Kështu, po du më ju thonë, zotë, më së dash, nesër, mas nesër, nëse kini nevoj për ndonjë ndim juridike, zotë mas e bjerë shkurorzim, hajdini të unë, ta dini që një maj lirin a janë. Na vetë sa u martumë, o kojë zhjeti, po do më nga shkurorzu. Ta dini, vetë sa u martumë, edhe këta vetë sa u patën martu. Veç, ta dini, 76% martesave vitin e parë, 72% Të une e kanë kry. Po, kalcull, mos në një. Po, më të me këtë divorcua, e mon men. Po, po, në ashta, e, po. Nuk po ndjeli unë e kur gjokë ishi, vetëm po të njëftoj, sa po e ki përmbush kushtin e parë për shkurërzima. Cilin kusht? Martesën, pra. Po, mos tishit martum, nuk mundë një mu shkurërzu. A i bjen që ashtu? E, që ashtu i bjen, a vazhdoj me procedurë. Po, vazhdoj. Lus, pra, dëshmitarët, ju lutëm. E, Simbi, së për marro keq që unë dhe të i kumora, edhe një pikë qa. O, besa mas mu së për marro keq, po. Në shruoni? Në, që, në, sinë që. Bravo. Shumë mirë, pra, me në shkrimet e dëshmitarve dhe në shkrimet e juaja, ligjeresht dhe legalesht, ju shpalë burë dhe gru. Fandirë. Zotë ju ndimoft, mund të buteni. Fandirë, shumë. Opa. Jo, vërte, që shkoj ka përre. Jo, qifti. Ha. Hajde, shumë mirë. Ma thini takës e si jom shumë vonë. Kluta. Mos të një, kamo bu mirë.